Djali me saksin pa lule, prall popullore koreane. Na jetonte diku një mbret i urtë, ishte i lumtur për të gjitha. Vetëm një gjë e brengoste atë vitet e fundit. Nuk kishte fëmijë. Dhe ja një herë mendoi, po si kur të marrë një fëmijë nga të vendit tim, ta rrisë dhe ta edukoj vetë? Urdhëroi të ndohen fëmijëve farë lulesh dhe bëri të njohur. Kush do të rrisë prej këtyre farërave lule të bukura, atë të ta bëj birin ose bijen time. Fëmijët ju përveshën punës për të rritur lule prej atyre farërave që u ndau mbreti. Që nga mëngjesi deri në mbrëmje vonë, ata kujdesheshin për farërat e mbjella. Shumë u mundua dhe suiri. Kaluan 10 ditë, kaluan 2 javë, kaloi 1 muaj, dhe në saksinë e tij nuk po duki asnjë filez. Ç'është kjo gjë kështu, çuditej suiri? Atëherë ai pyeti nënën. Pse farërat e mbjella nuk po japin fitana? Nëna për këtë nuk e prishi fare qetësinë. Provoj ti mbjellësh në tokë tjetër, i tha ajo. Suiri i mbolli farërat në tokë tjetër, por fitana përsëri nuk dalën. Më në fund erdhi dita caktuar për mbretit, kur fëmijët duhet të shkonin me lulet tyre të kultivuara. Shumë fëmijë ishin veshur si për festë, mbushnin rrugët, në duar mbanin saksi me lule të harlisura e plot ngjyra të mrekullueshme. Secili nga fëmijët shpresonte që të bëhet shikimtari i mbretit. Po çka ndodhur? Pse në fytyrën e mbretit i cili kalon para fëmijëve që mbajnë saksit me lule nuk shfaqet asnjë shenjë krahasie? Pa pritur mbreti e vuri re për para një shtëpie suirin e përlotur. Suiri mbante në duar saksin pa lule. Mbreti urdhëroi t'ia sillnin djalin e përlotur. Pse ka mbetur pa lule saksia jote, pyeti mbreti. Qau me hidhrim suiri dhe i tregoi se me sa dëshiri pa të mbjell farzat, sa ishte kujdesur për to, po farzat nuk ishin mbir. Ai mendonte se ndoshta do të ndeshkuaj për këtë, siç ishte ndeshkuar një herë kur kishte marrë mull në një kopsh të huaj. Mbreti mori për dorë suirin dhe i tha: ja, ky është biri im i denj, i vërtet. Të gjithë nisën të përshpërisnin. A i erdi me saksin pa lule, përse vendosit të quash birin të ndo mbret? Të mbreti atë rëtha. Të gjoni të gjithë, farzat e shpërndara nuk mund të mbinin, ato ishin të zira. Të gjithë fëmijët u skoqen, ata u tërpruan shumë, lulet e tyre ishin rritur prej farzash të tjera.